Asnjë grua ose vajzë nuk duhet i lerë pa i provuar këto maska me të bardhën e vezës, të cilat do rinojnë dhe pastrojnë fytyrën e tyre. Nëse e verdha e vezës është e pasur me ushqyes, minerale, vitamina, e bardha e vezës vjen me më shumë përfitime për organizmin, por është ndër përbërësit kryesor të maskave të bukurisë. Në këtë video ne do të përmendim maskat më të mira me të bardhën e vezës, të cilat duhet i përdorni me patjetër. Maskë me vezë për të eliminuar rrudhat e para. Veza ka efekte lifting për të tërhequr lëkurën, duke rregulluar pamjen e saj. Maska anti-rrudhë ka vetëm një përbërës dhe ajo është e bardha e vezës. Ajo që duhet të bëni është vetëm të rrihni derisa të bëhet si shkumë dhe të aplikoni atë në fytyrën tuaj dhe ta mbani aty për të paktën 20 minuta. Pasi ta shpëlani fytyrën me ujë të vakët, lëkurën e ndjeni më të tendosur. Zvogëlon poret e mëdha. Maska që zvogëlon poret kërkon gjithashtu një përbërës, të bardhën e vezës. Ndryshe nga maska anti-rrudhë që veza duhet të jetë shkumuar, për të zvogëluar poret, mjafton të lueni fytyrën me të bardhën e vezës, në trajte të lëngshme dhe ta mbani aty për të paktën 10 minuta, dhe më pas ta shpëlani atë me ujë të bollshëm. Maske për fytyrë të yndyrshme. Dhoi i yndyrshëm i lëkurës është i vështirë, pasi kërkon kujdes teje specifik. Yndyra e tepër mund të shkaktojë puçra, ndaj për të parandaluar këto probleme, përgatisni një maske me të bardhën e vezës dhe pëlhur tërshëre. Aplikoni atë në fytyrë e mbani për 20 minuta dhe më pas e lani atë me ujë të bollshëm. Largoni qelizat e vdekura të lëkurës. Nëse lëkura nuk është e pastër, asnjë produkt nuk do të depërtojë në lëkurë, madje as hidratimi. Në mënyrë që lëkura të jetë e plotë dhe plotjet dhe të shkëlqejë një herë si në kohët e para, ju duhet të pastroni atë në nivele qelizore dhe të eliminoni të gjitha shtresat e vdekura të lëkurës. Maska e skrabit me të bardhën e vezës përmban gjithashtu mjaltë dhe tërshërë të thërmuar. Me lëvizje rrethore masazhoni lehtë lëkurën për të paktën 10 minuta dhe më pas e shpëlani atë me ujë të bollshëm. Më pas mos harroni ta hidratoni lëkurën tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.